A nëse I referohesh pjesës e Edi Ramës, këtu nuk duam t'ja din shumë për Edi Rama. Dhe me thënë, këtu është që, këtu flasin që Edi Rama ka qënë pjesë e kësaj, por jo e lidhur direkt me gjykimin që bëhet. Dhe me thënë, Edi Rama nuk është në gjykim këtu, por është një nga figurat e shtetit të huaj që le të themi, mund të ketë korruptuar McGonagall, kur McGonagall ka qënë pjese punonjës a koma I FBI-t. Dhe me thënë, Amerikanët nuk duan të jetin fare për Edi Rama. Evi, ti po më thua që është McGonagall që korruptoi, tentoi të korrupton të Ramën, dhe jo ajo që thuet në Shqipëri që kryeministri ka korruptuar agentin e FBI-s. Ja, më ke shkuptove. Edi Rama, kam iden, që, well, korruptimi ka nga të dy palët të para, se, dhe më thënë, McGonagall e ka gjetur teren gati, por që Edi Rama kam iden është master i manipulimit të njerëzve, sidomos ku vjen puna tek paraja, e kam vërë në shumë, dhe më thënë, histori të ndryshme që kemi parë. Por po them që në sistemin e drejtësisë në Amerikë, Amerika nuk ka absolutisht asnjë është pak indiferente ndaj Ramës se nuk intereson. Edhe Shqipëria vetë nuk intereson se është një vend I vogël. Por është një fakt që ka ndodhur që tregon që McGonagall ka qenë korruptuar nga shqiptarët, okay? Dhe nga ata që kanë qenë në qeverinë shqiptare. Do të thënë ajo e bën problematike shumë për McGonagall.